Siç duket, sepse edhe shkresa e ishëm më të, si drejtori shoqatës është e pas takimeve të herë pasershme. Siç duket, ta kanë kërkuar takime me inspektarin shtetëror mbi kyçës tregjeve për të vendosur çmimet për kilogram. Që do të thotë që automatikisht do të rritet çmimi i bukës. Do të arrisin me patjetër. Megjithatë, unë jam që çmimi i bukës, buka e luksit, po i them, që ose dikush kërkon bukë me maja, bukë që atë masivisht në mënyrë mashtruese e shesin bukë bio. Se s'ka bukë bio. Domthonë mund të ketë, po në Shqipëri jo njëherë. Bukë pa maja thua ti? Po. Ose nëse dikur kush kërkon një frangjoll, dikur kush kërkon diçka speciale, sigurisht ajo do jetë shtretë. Nuk mund të jetë njësoj syr. Po, edhe sot furat e bukës në Shqipëri ofrojnë gjitha llojet e varieteteve. Dhe jemi më lirë me çmimin e bukës se sa rajone në fakt. E vërtetë. Sa pak në Kosovë, Maqedoni nuk e di. Më lirë se sa Kosova, më lirë se sa Kosova, shumë më bukur. Se nëse Kosova punon me euro, sipas bukës, ne nuk kemi atë klasike. Granit vetëm me rajonin, sepse ti bukën e ke po gjithashtu më lirë edhe në vende perëndimore. Në raport, flas, sepse ti mund të kesh bukë atje të cilat janë edhe 70 cent ose bukë të cilat janë 1 euro. Dhe merr bukë, nuk merr hile. Patjetër, këtë do thoja që buka masive, ajo që njerëzit kanë nevojë të mbushin barkun për ta thënë thonë shumë pjesë sportës, kryesore. Pjesa e sportës, ajo duhet të jetë lirë. Po. Duhet të jetë lirë sigurisht duke llogaritur normat e fitimit gjithë prodhuesve. Çfarë është shumë e rëndësishme? Buka e luksit, po i them unë luksit, që ne kërkojmë diçka speciale, ajo le të jetë më shtrenjtë. Le të jetë më e zgjedhur. Jo buka e verdhë me miell të verdhë etj. Po, vërtet.